Lideri i opozitës e liberisha mbrojti sot aksionin e deputetëve për blokimin e parlamentit, duke cilësuar atë një betej politike të sukseshme. Gjatë fjalimit për e demokratove nga dritarja shtëpisë të ti, Berisha Soli në vëmëndje se barikadat me karige e muese, bën që kërkesat e opozitës dhe të drejtat e saj kushtetuese, të dëgjohen nga të gjithë e veçanërisht nga faktorin drëkomtar. Ku jemi sot? Sot në këtë betejë? Opozita është kaj tjetër. Sot, në barë bota, mësoj se Edi Rama i nëzhytur në aferat e të mërshme korruptive, është i gashëm të azjesoj parlamentin për të mosu e tuërë. Berisha theksoj se edhe organismat ndërkomtarë kanë bërë apel për një reformë zjedhore gjithë përfshirëse. Dy ditë më parë, institucioni në specializuar në botë për zjedhë të lira o dirë lëshoj një thirje, një në digjoj zërën e deputetve të opozitës, i tha e dirë se loja me tur po loja me peg o poziten, nuk ka përdihet. Lidri opozitës Berisha u bëri apel qytetarve të ngrije në kundër qeverisë Rama për të ndryshuar të artëme në tyre. Për dijitetin të për dijitetin e vendit tuaj, të ngrije në këndë kërkoni drejtësi kundër e diramës, kërkoni drejtësi nda këti kërë korruptori, mos prisni, që e diramen, të ndërshkoj Damani, Damani është një sklavi ti i mjerë, Preko është lideri opozitës e liberisha ka artikuluar akuzat të është pranda i drituesit të spak Altin Dumani si prokurori që mbron aferat e i qeveri socialiste.